Jam lardhe, kush do të kujdeset për mua? Më kujtoj dita e daljes nga spitali. Në këtë rast, doktori e thërret të sëmurën. Ja kontrollon plagët për herë të fundit, i jep këshilla, cakton afatin e kontrollit. Kurse mua, doktori as më thiri, as më pa plagët. E gjitha kjo është një gjendje tragjike, i përqafoj, Mosinea. Rëshend 15 janar 1983. Të rinj gjimnazist përcollën shkrimet dhe letrat e Mosine Kokalarit, gruas që vuajti mbi 16 vite në burqet e regjimit komunist dhe i kaloi vitet e tjera të jetës në internimet në Burrel, ku nda nga jeta nga një smundje e rëndë. Gruaja që është kthyer në një simbol për botën shqiptare, kujtohet çdo vit në Gjirokastër dhe këtë vit autoriteti i dosjeve, Muzeu Kokalari dhe Bashkia Gjirokastrës zgjodhën jo vetëm krimet e saj, por dhe përcjellën e mesazheve tek të rinjt. Kryetari i Autoritetit për Informim për dosjet e sigurimit të shtetit, Gentiana Sulla, tha se figura e Mosine Kokalarit ndriçon gjithmonë me mesazhet e fuqishme të jetës së saj. E reja është që të rinjt në këtë ditë do të bëjnë një akademi të mësojnë se si të bëhen shkrues të Wikipedias, me qëllimin që ato që do lexojnë për Mosinen, veprat e saj, dosja e saj e sigurimit, vepra e familjes saj shumë të nderuar, të mund të përcillet në profil të Wikipedias, qoftë për të nderuar Mosine, qoftë për familjen, qoftë për institutin dhe mënyrën se si ajo përkujtohet sot. Një nga pjesëtarët e familjes, Linda Kokalari, tha se kishte emocione të forta sa herë përfshihej në aktivitete të tilla. Është një shembull i pashoq për shoqërinë e sotshme, figura Mosine Kokalarit është themun akoma ende e pazbuluar se sa e fort ose sa e brishtë sa e fort ishte kjo grua. Kryetarja e Bashkisë së Gjirokastrës Zamira Rami tha se veçanërisht njohja e të rinjve me figura të tilla të shquara historike ka rëndësi për Gjirokastrën, por dhe për hapësirën shqiptare. Nuk pati asnjë moment as ngurimin edhe as hezitimin për të treguar që duhet luftuar dhe duhet sakrifikuar për lirinë dhe për demokracinë. Ndërsa kryetari i shoqatës antikomuniste të të përndjekurve politik Nebil Çika tha se e majta shqiptare duhet të mësonte nga vlerat që Mosineja dhe një radhë figurash të tjera mbartën. E majta shqiptare aktuale e mbytur nga trashëgimia komuniste, në qoftë se dëshiron, në qoftë se ka fundetin politik, ka një model si Mosinea dhe tjerët për të bërë një majtë evropiane, një majtë moderne, të cilën e dëshojnë gjithë shqiptarët. Historian një Fiona Todri tha se Mosine Kokalari ishte një figure për masave ndërkombëtare. Ajo tha se mbrojtja e saj është një simbol i rezistencës dhe qendresës. Ka vlera kombëtare, por mendoj që ka vlera ndërkombëtare si figurë femërore. Dhe ne duhet jemi krenar dhe faleminderit që ka ekzistuar dhe na ka lënë gjithë këtë pasuri Mosine Kokalari. Doja të ndalesha të mbrojtja në gjyq, në fakt unë jam impresionuar personalisht për mënyrën e të shkruarit për ftopsin mbi të gjitha që ajo ka mbrojtur veten, ndryshe nga të tjerët Mosine Kokalari nuk pranoi avokat mbrojtës. Ndërsa profesoresha e letërsisë Republika Çulli tha se krimtaria letrare Mosine Kokalarit ishte me mjaft vlera për t'u trajtuar në tekstet shkollore, ku ajo mungon edhe sot. Shoqëria shqiptare, tha zonja Çulli, ka borxhe të mëdha këtij personaliteti të shquar të pangjashëm në botën shqiptare për nga vlerat dhe virtytet. Unë mendoj që ne jemi shumë borxhlim ndaj Mosines dhe duhet ta kapërcejmë këtë gjë. Mosines duhet t'i japim atë që i takon, edhe më shumë që i takon, sa ajo ishte në një situatë ku nuk ishte drejta fjalës si që sot. Mosine Kokalari u survejua 20 vite nga sigurimi i shtetit dhe publikimi i dosjes së saj 2 vite më parë dëshmoi se 20 agjente përndiqnin në çdo hap të jetës. 16 vite Mosineja i kaloi në burg dhe pjesën tjetër në internim në qytetin e Rrëshenit, ku u prek nga një smundje e rëndë e cila i mori jetën në vitin 1983. Regjimi komunist e varrosi Mosinen me komunale në qytetit dhe ta afërmit i gjetën edhe duart e lidhura me tela, por vlerat e kësaj grueje të shquar i rezistuan diktaturës së egër komuniste dhe i bëjnë dritë shoqërisë shqiptare edhe sot. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kola.